Do të shkojmë nga SPAK-u tek një tjetër lidhje live. Sion Akonomi do të bashkohet tani në lidhje të drejtë për drejtën atë se çfarë po ndodh në seancën plenare, e cila besoj vijon, por ndërkohë ka patur debate gjatë paraditës së sotme, diskutohet për buxhetin, është seanca e parë sot e nisur si maraton për të përfunduar nesër, siç është njoftuar me votimin. E Sion, të përshëndes. Vijon seanca, ja ka pranishëm deputet, po bëhen, s'po bëhen debate? Po, Arlinda, në fakt, dëshorët e risjell faktin se ngjarja rënë në shkollën Fanoli dhe vdekja pas një plagosje me thik e një 14 vjeçari ka prekur dhe punimet parlamentare, sepse kryetarja e Komisionit Parlamentar për Edukimin, Ina Zhupa, e ka quajtur të një dështim të qeverisë duke ju referuar këtu programit të trumpetuar me shumë bujë ku në çdo shkollë duhet kishte një oficer sigurie për të garantuar jetën e fëmijëve, po jo vetëm jetën e tyre që është parësore, po dhe çdo dëm tjetër anësor që mund t'ju vijë atyre kur janë pranë shkollës apo në afërsitë të saj. Ndërkohë që ministri i Arsimit Liu ka shprehur dhimbje të thellë personale dhe kolektive për ngjarjen e rënd, por kërkoi që politika, duke nisur nga kjo sallë parlamentare, të bëhet shembull për gjuhën që dënon dhunën dhe për të gjithë mënyrën si ndërveprojnë me njëri tjetrin. Për ta lënë pas të ngjarjet e rënd, sipas rendit të ditës, do të ketë një seancë shumë gjatë sot, pas orës 10 mesnatës, do të ketë vim diskutimesh në parim për buxhetin, por ajo që ka ndodhur deri më tani është se lajmi më i madh është dhënë. Lajmi më i madh ka të bëjë me përdorimin e burimeve qeveritare dhe financave qeveritare për këtë vit buxhetor që jemi, pra 2024-ën, përmes kryeministrit Rama që ka njoftuar se do të ketë një bonus shumë të lartë për pensionistët, më të lartin se asnjëherë. Për ata që e kanë 200.000 lekë të vjetër pensionin, nëse e kanë mbi 200.000 lekë të vjetër do të marrin 100 euro bonus fund viti, ndërkohë që kush e ka nën 200.000 lekë të vjetër do të marr bonus fund viti për 150 euro. Ndërkohë që sipas kryeministrit kjo nuk është rritje vetëm pasi vitin e ardhshëm, pra vitin 2025, kur aplikohet buxheti, do të ketë edhe indeksim pensionesh, që është një rritje e lehtë, po themi, e pensionave, po njëkohësisht do të ketë një bonus të dytë diku në pranverë të kryeministrit, që do të jetë mërputhje me rritjen ekonomike, duke i bërë sipas qeverisë edhe pensionistët aksioner ose përfituesë drejt për drejt rritjes ekonomike. Megjithë këtë, sa herë kryeministri përmendte këto shifra, majoranca duar trokiste, ndërsa opozita godiste në shenjë proteste të Volinat, kështu që në një betejë zhurmësh, kryeministri u largua nga seanca plenare më një herë pasi mbaroi fjalën, ndërsa opozita akuzoi kryeministrin se po mashtron dhe i kujtoi se sa janë pensionet në rajon, pa shkuar shumë larg në Europë, duke treguar vendet fqinje sa merr një pensionist krahasimisht me çfarë marrin të moshuarit në Shqipëri. Debatet kanë vazhduar për çështje të ndryshme që kanë bërë me buxhetin e shtetit. Ne presim që kjo seancë diku nga mesnata të ndërpritet për të vazhduar sërish nesër dhe për ta miratuar në parim diku nga pasdita. Në tjetër orë është njoftuar dhe një protestë nga ana e opozitës me atë që për Sali Berishën është tentativa për të bllokuar votimin e një buxheti që është një buxhet vjedhje. Por për të saktësuar, Alin, është fakti se ky buxhet kësaj radhe nuk vjen i shoqëruar me një paketë fiskale. Çka do thotë, nuk ka ndryshim taksash, as në rritje dhe as në ulje. Kështu që miratimi i këtij buxheti nesër do të duhet kaloj edhe në datën 30-or me një miratim tjetër nën për nën dhe quhet i kryer. Për gjithë ata që janë taksa pagues apo tatim pagues, do duhet u themi që këtë vit do pag ose vitin e ardhshëm do paguajnë një lloj siç janë duke paguar tatimet dhe taksa këtë vit që jemi. E qartë, mirë, të falenderoj, kisha Sion Akonomin në këtë lidhje live.